Në një intervist ekskluzive për RINTV, Josefina Topalli rrëfen jetën e saj mes politikës dhe familjes. Në ditët e vështira të politikës shqiptare, Topalli vjen ndryshe, ashtu si çra dhe kemi parë në media, pasi vëmendja saj duket se është drejtuar më shumë nga familja. Topalli rrëfen arsyen se përse po i qëndron larg politikës së momentit. Kur në 2013 ne ikem nga pushteti, djali ishte 18 vjeç dhe nga mamë më ishte 18 vjeç, ai ka pas nanën gjithmonë po thuj të mungume. Këto vite kam ndaj shumë më tepër me te. E cilësuar si zonja e hekurt, Josefina Topalli rrëfen se si u bë pjesë e Partisë Demokratike në vitin 1996. Në atë kohë, presidenti Berisha e qoj në shpi gjagjaj në burrit që punote në presidens, o do pranoshe, o nuk ishte. Përfundimisht, merdi turma nga vetja që të thosha. Ok, thash. Pranova dhe nuk po kuptoshe se ku po hyja dhe ku do delja. Është vetmja femër që ka drejtuar kuvendin për 8 vite me radhë, por sot pas 4 vitesh, Topalli tregon nëse ka pengje. Ka shumë gjëra që mendoj që ndoshta mund të ishin bërë ndryshe. Është bërë pjesë e politikës 20 vite më parë, e miqt tashmë janë shumë, por sot Josefina Topalli ka dy emra që veçon, e njëri sigurisht është Sali Berisha. Arinca Trushani është një mikë e shtrejtë e imja. Ka një respekt i jashtëzakonshëm për Zotin Berisha, për bashortin, për bashorten e Zotit Berisha. Unë kam qenë me fat që kam pas mundësi për një kohë aqë të gjatë me bashkëpunu. Fëmijët e ndjekin hap pas hapi në aktivitetin politik, por kush ka më shumë premisa të jetë pjesë e politikës, Josefina Topalli e zbulon për herë të parë. Kurse djali vazhdon studimet, ai është më shumë për politikë, ai ndjek çdo sekond sa i them mos humb kohë, vazhdo studimet tuja, se për këtë punë jam unë këtu.